alkoolit terciare reagojnë me kloridrik, duke shkëmbyer grupin hidroksil me atomin e klorit. Për shembull, shtojmë me pipetë në një provës nga disa centimetra kub të alkoolit terciar 2-metil-propan-2-ol dhe acid kloridrik të koncentruar. Tretësira shumë shpejt do të ndahet në dy pjesë. Shtrese e sipërme përbën nga produkti i substituar ose zëvendësuar 2-klor-2-metil-proponi, kurse shtrese e poshtme nga përzirja acidit kloridrik dhe alkoholit të paraaguar. Mekanizmi substituimit ose zëvendësimit të grupit hidroksil në 2-metil-propan-2-ol është i ndryshëm nga mekanizmi i etanolit dhe ndonë në disa hapa. Së pari, joni hidrogenin nga acidi kloridrik i shtohet atomit të oksigenit të grupit hidroksil dhe si rrjedhim eliminohet molekula e ujit për të formuar karbokation terciar stabil. Pastaj, atomi i klorit nga klorhidriku i shtohet karbokationit me çrast shkëputet joni i hidrogenit.